firmosura dhe të vullosura nga të gjithë të dyqanet dhe pasaj vazhdoj me gjithë Shqipërinë, pse në erdhen mua, personalisht erdhen më trajnuan dy mjeshtra, një nga BBC-a dhe nga një tjetër nga VOA, se si bëhesh realisht toplista atje. Pra ishte një toplist absolutisht reale. Çdo këngëtar, çdo artist apo grup, qofse donte të ankohesh, ai kishte statistika dhe ne i ruam. Pra ishte vërtet një gjë kret reale. Dhe un kam qenë ajo që kam bërë hitparetin e parë. Kam qenë atë shumë e dobët. Pra simpatike dhe kinge e Zana, po kjo është një super foto. Flokët kaçurela, sepse unë në realitet jam me flokë kaçurela. Oh. Po shumë Merica. Dhe unë i drejtoj flokët. Vazhdojmë në këtë galeri me aktivitetin gjithmonë të Zanës. Kjo është një foto, një nga dokumentarët që neve patëm bërë për fëmijët, Human Rights ishte titulli në fakt i kësaj ekspozite, dhe në një anë është djali ima i vogli, Dori, dhe në anën tjetër është nipi im Gjergji. Gjergji Muzaka. Kjo është Gjergji Muzaka. Kjo është Gjergji Muzaka. Se ne do t'ja sërëm njërë e mirë dhe publikut, Gjergji është miku im për shkak të sportit, ta shmorë se dhe i në administrat, dhe është quni i motrës Zanës. Që që është nipi Zana Qelis. Edhe Gjergji këtu i qeshur. Quni dhe të zbëri futbol pastaj? Jo, djalin nuk. Kishte qef me basketbol dhe i kaloj tenis e këshu po jo futbol. Kalemi qike Zana pastaj që kryon familjen e vetë. Dhe me thënë është... Po, këtu jam me bashkëshortin. Kjo është e vonë si foto, nuk është e hershme. Është pak më e vonë si foto. është Beni, Arben Rama, është bashkëshortin. Beni në njojmë, ne që të njojmë nga afer, po publiku i gjërë dështë. Se Beni është shumë modest dhe... Po dhe shumë... është refuzus nga dritat. Absolutisht, kjo mund tjetë rast